Teatri Shqiptar Shkup, shfaq komedin Paraja. Tani kjo është gjetje! Nuk është! Dhe mund t'im bani duart lartë në qetit për 5 minuta vlet. Një, e diti se qka, edhe është e... Jo nuk e di. Unë do të shkoj në Barcelonë. Me gruan e këtitimit? Beti, hajde shkojmë sa nuk kam qime!